Të gjithë në zonën si të klasave të 5-ta të arsimit të detyrueshëm 9-vjeçar, janë nështruar sot një testimi nga Agjensia Kombëtare e Provimeve, i cili përfshin të tri lëndë kryesore, gjuhën shqipe, matematikën dhe lëndët shkencore. Ministria e Arsimit teksa ka vendosur që në zonën si të ti nështrohen një testimi të til, ka bërë me dije se ai nuk do të jetë penalizues për përsëritjen e ditit për ata që do të marrin pikë minimale. Në këtë mënyrë, nota e testimit nuk do të përfshihet në deftesën e vitit shkollor. Testimi në vetvete do të shërbej për të parë nivelin e ciklit fillor të arsimit 9-vjeçar. Në qarkun e Durrësit, këtij testimi janë nështruar plot 2656 nxënës të klasave të 5-ta. Pas përfundimit të provimit, nxënësit u shprehën për mikrofonin ton se vështirësitë që ata hasën ishin relativisht të vogla. Mirë, shkoi shumë mirë. Ishte pak i vështirë, por ne bëm sa mundëm. Ku hasët më shumë vështirësi? Në lëndën e diturisë kisha pak më shumë vështirësi. Po për ju se shkoj? Shumë mirë, problemat matematikë kishin pak të vështira. Përgjithsi shumë mirë. Testimi thjesht, 12 faqe kishte testime. Po në përgjithsi ishte shumë i thjesht. Sa i takon vlerësimi të përgjigjeve të nxënësve, ato do të bëhen me pikë, të cilat do të ekuivalentohen me notë, ku vlerësimi maksimal i testit është 50 pikë. Ky testim është kryer në procedura të rrepta të ngjashme me testimin e lirimit dhe të maturës.